Përshëndetje Angels dhe mirë se erdhën në një video tjetër të kanalit. Ti, përshëndetje dhe nga unë. Më në fund do bëjmë videon që keni kërkuar kaq shumë, videon me patatina frites. Kemi Hirgun në proposkena, e cila kapi patatinën e parë dhe normal matë do filloj. Jepja halës, Hirga. Trit. Bravo. Doja që të gjeni në 10, po nuk gjetëm 10, kemi gjetur vetëm 8. Për vete nuk është se i gjetë si patatë. Unë nuk e tia që gjistoni këto patatinat edhe kam marrë vesh vetëm nga Angelo dhe nga ju. Dhe shikoni një kokë këtë botë që do mi vërdalë këtej, që është Hirga. Dhe... Këtë më ka vëndë pare. Bravo, Angele! I derdi gjitha. I derdi gjitha, Angele. O! Që lovi një top! Samir, direkt për Hirgën. Direkt dhurat për Hirgën. Nuk do isha gëzuar ka shumë nëse s'do ishte Hirga. Hirga, mere do s'ki. Si formi pas kanë ndryshuar, s'kanë këtë këshu. S'kanë qënë. Vazhdoj me tjetërën. Vazhdoj me tjetërën. A të hapun këtë. Po me kujdes, mos më përsi e brown. Normal. Pa provoj një. Po është jam pa shie. Iu. Të sot, pikë. Iu, si hanë këto? Asë një gjëkade. U, patatina dhe shpifur, asë kisha ngre në njërë. Kjo është je vën në ujmë duke dhe bëtë madhe. O, e njësi që. Dhe parë. Si vetë në ujmë bëtë madhe. Ko shonë se vetë një në ujmë madhe. Ka. Nejse, këtë du të amë shemi se ka gjërat vogle që mund të pusi herë ka në gojë. Këshu që? Ose flakim direkt. A kam në një gjërë që mund... Ka shansë të dalim dojnë gjithë interesantë. Lek, mund ka taku 200 lek njëhe. Mund takojnë të këtu. A, shumë. Syze, lodër pistolet, makinë, a, gjera kësho. Ti u talë me mua që se mund të qëlloj 50.000 lekësh. U talë, e? E? Asë një gjë. Si ka mundësi, ka shansë. Jo, ka që të takë, o. Ka që të njëllë. Kaps. Një kaps e vogël. Kështë e lizeqme. I, ka kemë patatina jo, kësë ka kemë e vaj. Ishte këshu direkt. Ishte këshu direkt. E imagino plastikja brenda në patatina. Ta fusë në kojë direkt. I haku shka, po i marim dhe shprodurata. Vëtëm për to i kanë marë. Dikur në sot të janë. I hanë ti këto. Nuk qa me bëm. Unë nuk i dija fare që kështojnë këto. Merë tjetër, Agile, merë tjetër. Rëgojmë dhurë që anë ka takuat dhe tani. Një top, kapsa edhe ajo që zma bëjtë të ujgjoj. Po, më duke që ka e pava këte. Derdi këto, Agile, derdi këto. E që... Ke kanë madhe kjo. Wow. Letër ju, e qa është kjo? Prej të hapim. Mama! Ka pas të aku dikun, kërë në keni vogël. Fikë si kjo. Gjipi Hirgës. Wow! Një qështë qësë, një qështë. Edhe... Tërgoje Hirgë. Hirga, tërgoje këte këtu dritë, tërgoje këtu. Kështu. Në kam mitë e katër. Vazhdo, vazhdo tjetër, tjetër. Kjo është shumë e madhe. Bushiq! Sa bukur! Wow, Hirga! Jë! Po! Me jë, mama. Dëmë, dëmë, hajde e frim, hajde Hirga! Ta fri Allah, fri ta fri Allah. Fri Hirga ta fri Allah. Hënë këta, këta në po. Ta fri, më dhe. Se ka qikëtja fri, fri. Në duhe me fri, kam qikëtja fri. Mirë, fri. Kujtë sa gëllë.
Një majtë e shkoj. Na, ta fry Alla këte drit. Ta fry Agelo. Këti Agelo, këti barë. Ha, po me. Do të qash, ta fry Alla këte. Jo, jo, se na ku e ven. Baba. Jo, të kuja, jo, jo, jo. Jo, njam, njam. Kak? Jo, njam, njam. Ti hapa. I përqen, njam, njam, njam. A e, e di si me vusevura. Ata ve onë mërë, se sa qashë e gjuna, që t'ja japim vajzës. Për nuk e ki ven, o agjele. Se din ti, e vura, e vura, e vura. O Hirga, si ko, si ko Hirga. Wow. A shurri, a shurri. Jo, jo, a shurri, ta një ria jo. Wow. Bravo. Bravo. Tjetër. Kjo do ke diçka të mirë. Ta thëmë të një. Ajo është të onë për tjetër. Po kjo që është? Bërzulyk. A është bërzulyk? Jo. Po, qa e di qa, ka dhe di qa tjetër. E di qa është kjo. E di qa, prit, prit. E di qa është kjo, kjo, prit. Kjo e hidhet na jo. Prit. Vajkele, për nga bere. Kjo e hidhet na jo. U, shiko Hirga. Prit. Se si bëtë se majmën. Se si bëhet, se majmën tjedet naja. Tjetër, Agile. Trekoj e Hirga këtu, këshu. Wow! Wow! Këto janë që i fut dhe bëhen në ujtani. Po, këto edhe bëhen të mlaja. Po për zote. Po mirë, a duhet të kenë dhe qdo gjep shpjegim letër këtu s'ka? Jo, qiko, a këtu... Marina, mësë shumë kami. Këtu a vën nuj, që bënd të maja. Po, ato po. E një gotë nuj. E qa, hajna për janë? Jo, mirë ka, ja bej njërë në këshu gotë nuj. Gotë. Po jo, gotë më mirë që të duket. Tasi të hapë. Po zduken kamerë. Po zduken kamerë. Që gotë? E një gotë. A, a, e hungry. Së është e mirë. Nuk i përqivi. Shko, shko, da, da, da. Bërë, bërë, në shojë. Ka në rënda. Agile, do t'i kapi herë. Në bërë, bërë. Po, do s'ma bojnë brenda të një ato. Po, duen ko, ka ko, prese. Ha, duen disa dit. Një orë. Një orë. Një orë, po. Do me ashtu, do të më ato brenda. Ka ti dragin, apo s'ka me? Ka, ka. Jo, se shë mi lërga. Një, një, një. Kjo është e fundi. Një hape dhe këte. Wow! Wow! Kjo është e fundi. E, ka që? E që? Një hape dhe këte. Por a. E di qa? E në të sustat. Shiev, laje një, laje dhe sile. Ajde, agile sile, o agile. Wow, Hirga. Së më të kapi, bët. Na, Hirga, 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 na, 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 na. Gjitha të dojë marri, Hirga. Janë se ato që imbajnë në këshu si vazë. Vetëm kjo që nga me lezeqme nga gjitha. Kjo është amë si antistres, kur s'ke qa ben.
Kjo po, kjo është lezetshme. Na gjitha këto vetëm kjo më pëlqeu më shumë. Kjo për Hergën. Mama, di çka janë ato? Ti vënoj. A di që janë disa antistres që shtypen kështu? Jo, mos janë ato. Ato që ka brënda. Jo, jo. Po ato janë se e kam hapun kur. Po nuk është nga ajo, pra, pa. Nuk është nga ajo. E do këtë, e do. E do ti këtë. E do ti këtë. Tregojmë gjitha durata. I treguam, topi ishte i pari, kjo gjeja ishte pastaj, ti quhet ajo që... Jo, ishte kjo e para, ajo, jo, ajo, ajo tjetër si dinozar, pastaj kjo. Sa karta, kapsa, pastaj kjo. Do me besoj se këto i marrin vetëm për video dhe vetëm për të hapur dhe për të parë se që ka brenda. Pra, Angels, kjo është video për sot. Shpresoj t'i këtë pëlqyer, mos harroni të bëni një like, subscribe, comment, mos harroni të shtyni zilin që do kur jam në video. Ju ta shikoni të parët dhe bashkë jemi në video në radhës. Bye bye. Bashim. Bashim. Mirka, thuj bye bye. Thot bye bye zakonisht. Bashim.